A bre? A jeti normal? Ty be dyk vana vana. A? Vana vana. E tash, kallzo, ku je e ku si je normal? Unë breg diellit nuk jam normal. E kur bite poshtë jam normal, sa t'je nalt ka poshtë. Qysh je? Mirë. A je mirë? A pe dole më pyet për Naimin, a? Po bra, erdh? Tash veç sa s'kam. Urime 8 mars, urime 8 mars. Po pse 8 marsi po na jena në qershor? Qershor valla veç. Pse 8 marsi? Ke thënë ai pas ke marr. Kish është tema Gruja ku është, ka qenë dhe ç'do të bëhet. Çka qa? Çka qenë, qenë. Që ka qenë, Po? çka ka qenë. Që është dhe ç'do të bëhet. S'ka çka mu pa gruja, valla, me ka zali dhe dreq. Veç dush me fol, dush me fol për një me, veç pak. Dush me Mirë fol shumë. pak ma kadales për me të kuptu. Pse, këtë tona Çka- qenë? Jo, jo, këta veç, sikur Adem Mikullovci në A, parlament. po të ka dhe ka dhe më dhe pak më të atë për të çokolida kjo. Ka të? Në në më ndëruar? Mirëmbrëma. Si? Mirë? Mirë shumë. Bukur? Tirana? Shkodra? Lupçi? Ja Lupçi s'ka ka tjerë. Ai, a! Lupçi. Kur të plasi si pri mirë, s'ta bona qollë, me këtë motrën tame, qysh je motër? A je mirë? Qaj kam punë ka shpia, po vi bia, ta Qysh është përshënja. Naimi, se dhe burri sa na kanë një Naim. O, qysh është Naimi, jo veç edhe një Naim bëne, e bëne një treleng. Motra mirë? Nuk jam mirë. A, ti Si je ke- më tamasha. A, ti kë ke knena, ja? E Kjo ka shkodrane, ta O, marsha, shkodrane. Ta marsha të keqen. Ta mosha Si je, keqe, më ta mosha tamasha? dhe të mirën. Mirë, faleminderit. Toj! Qysh shkon? A je mirë? A po lodhesh? Minire qysh je? El... Qysh je Gjilfidone? A dhe je. Po pse nuk je mirë? Po, po ma s'ke të thash më si tash me bene me abeden tash rane dhe. Ka gja ki pasën për minire, për të kallzene, po famën ti. A po nini mirë? Mirë shumë. A pe keni nxehtë? Ne po kënaqemi sidomos jemi shumë femra këtu. Ja. Ndoshta po tregojmë Tash, i dha vulë Jo, jo, mos tani, mos tani. E vulosi kjo. Perenia fanën e ka qitë, që shtojnë, për me hjeshu dy janë, edhe më janë si burra vjetër. Bravo. Se e meritojnë, çifti i këtyne dy naimau. E, e meritojnë. Që sa orë këso? Urdhra? Kur erdhe? Se Tash me këto duhet. Unë nuk jam nga Shkodra, Veç me nga bërtit, s'ke Kosova, nevojë jam me nga bërtit. Tirana. A nga Tirana, a? Se nga Tirana veç do të ka pak mu po, ka Ne, ne atje këndojmë kështu. Sa mas dore më ke lanë, si nuk e mëshirë, Moj e bukura si handri, si xhevahir. Sa pas dore më ke lanë, qysh më ke mëshira. Dole ka Gjakova kënej. Oh, ka Gjakova. Ne veç do trillera, thash. Ushton në gryka e Kaçanikut, Morën në zjarë këto gurët e malit. Që ty në mush se pak nalë të kish, që ty në mush me gjithë ka dhe. Ha! Dhe ka lajnë që ty, që ty në gjithë të mush. A më gjithë të ti, se ti munesh. Përmbi çaumat e ana. Adakët, jana. Apo? Anadolli. Anadollit. Ana, po da Anadollit, Andolli, kona e hapi që pjesë Andoll. Tableta. Në cilin? Qa kona dhe shta tjetër, po. E qa kona e, goce vogelo, hej, goce vogelo. A këtu të këtyne? Po, hajde u le bukra ka Tirana, na mush mu tjetër plot me. Moj e spenetit, ka la la. Me nga kanga Brita të me o. Ora me jo, ta, ta, ti, tu. Për me kënua që është me hip pak më nalë, të mja bokove që është. Mirë, a ki me pyet edhe diçka Ha? tjetër apo Me pyet, kam qef me bo pyetje, Ha? se vetë përgjigjet në këto që na kanë ardhur. Mirë, me na A thon po diçka din. tjetër. Unë veç po ju them po dukni shumë bukur, edhe ti sol. Edhe ju dy minire dhe gjithë dan. Jeni të dok shumë mirë, faleminderit shumë që keni ardhur. Besoj që për pyetje është kjo. Unë jeve sa çështë me knu ka pak me. Po, po, Me patjetër. def, a dini me def? Patjetër edhe të shtosh, jo, unë në fakt më mbeti merak që nuk kënduam një këngë nga një pjesë tjetër e Shqipërisë, Hajde. sepse ne kemi edhe Çamërinë në fakt. Sigurisht. Tuma në kushe, moj bel holl, ma Banesi, ma banedor. Tuma në kuqe, moj bel holl, ma banesi, Ma banedor. Ma banesi, ma banedor, të pretë djali në obor. Bravo. E, se me këndim Që ka perfekt edhe të deshe kej kongë, me vallëzim që ki punë. Me një Mirë. thujnë adin me kësy. Mirë, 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 jo keq. Hajde motet pak shqytë. Pasha, ja, ja, pa, se pa, kush? Hajde sol, qu, sol, qu. Mos mi, mos Vetë mi këqyri qysh për këtej Ja, këto mos tjera. mi nguc, mos mi Pasha, nguc, zoti, mysafirët, gati, jo me kisha qit, vallëzu. kisha Unë qit na, kej qytë. ne, ne femrat e tjera kënduam, do na përfaqësos, por na përfaqësosh ti me kërcimin, kështu E, po, që. hajde. E, Apo okej, do më edhe ta shuni një natë muzika? tjetër. A bën një natë tjetër. Hajde, një natë tjetër. Një natë tjetër kismet kena me këcy, ju kënëni, e këta dy naimat, qa për ti. Hajde, gjema na imi për na dhe tuj mos u bona. Shkodra, shëndet e lumturi, faleminderit shumë që ke ardhur. Prishtina, faleminderit shumë fola burit Naimit. O Tirana, bukur, një puq, faleminderit që ishe. O Miki, faleminderit, faleminderit shumë. Sol, therë që ty. E, të zi më mira, një mire që të, gjithë fitone. Publiku i dua shumë. o, o, o. E nderuar Albana, si fillon një ditë e juaja e zakonshme? Në fakt, ritmi fillon sa po shkoj në punë, Po, me njëherë, nuk, gjatë gjithë ditës është ritëm, sigurisht. deri në orë të vona, por të mos them pastaj që ditët e pushimeve, ditët e pushimeve verore, ditët e pushimeve më të gjata, janë absolutisht tërkohën në telefon, duke folur me punën, ndërsa ditët e festave të fund vitit, të vitit të ri pra, Po. më është dashur për shumë vite që të jem ajo që ikje e fundit nga televizioni, Si, gjithmonë, ne, të duke lënë televizionit. po patjetër, por nëse kolegët e mi kanë ikur më përpara, janë relaksuar në një farë mënyre, unë duhet të jem deri në orën 20:00 të paktën në punë, për t'i lënë të gjitha në rregull. Pasi përshëndetem dhe me stafin teknik i cili duhet punoj gjatë gjithë natës për transmetuar, jam unë besoj e fundit që iki. Në fakt ndihem mirë për këtë E çfarë ju lumturon në jetën e përgjithshme apo në jetën profesionale. në jetën e përgjithshme? Në më lumturon të qenit pranë me njerëz të mirë. E Ndihem shumë rrethuar, mirë. sigurisht. Po, patjetër, ndihem shumë mirë pranë njerëzve të mirë, njerëzve që më përcjellin energji pozitive. Ndjehem mirë kur kam bërë diçka të mirë, lumturohem patjetër që po. Absolutisht bëhem pjesë e hidhërimeve dhe e gjendjeve jo të mira psikologjike të miqve të mi, bashkëjetoj me ta. Në esencë, je idhnake? Jo. Jo? Jo dhe më vjen Fal? dhe Je ndoshta tolerante? Jam shumë dhe ndoshta kjo është një nga pikat e dobëta të mia. A mendon që?